tash për shembull, vjen situata ku ti përballesh me çdo akuza ose Akuza do lere akuzë. Akuzë më le, sa është akuzë valla. Ti je kriminal, është akuzë valla. Edhe të vazhdon kjo situatë me javë, me prime. Nga banorët, kujdes. Po. Ndërkohë nga publiku u marr sinjalet. Unë po du më kanë shumë i kujdesshëm se ku marr shumë vonë. Edhe s'po du kur gjo me ndiku në mendime. Përderisa thuhet gjestet e tua e tregojnë një anë tjetër të miqësisë, do me thënë e tregojnë një nivel jo shoqëror, veprimet e tua forcohen në qatë drejtim. Po. Jo, mendimet e tyre. Veprimet e tua forcoheshin në atë drejtim. Pse forcoheshin? Që ta tregoj. Tas qaraj, që shune e kumpa, tash edhe tani... si e shef ti. Po e lidhjone. Ata duj, si e shef ti. Oke, po flasë si e shohen. Për shembull, ka qenë sfida e durve. Po mos më thuj që si e shef nga jashtë, ha? Jo, për që ato tash. Për që ato tash, po du mu kanë shumë i kujdesshme, që me marrë situata që ti e shumë këshien që ka ndodhë këto. Sfida e duarve, është shumë normale, mos me i zonë 5 persona me një shtratë.